Po flasim për superryje, pastaj edhe nivelet të larta, diferencën e bën superryjet. Jo më kot çdo javë përmenden shifra të frikshme, sepse këto lojtar bën diferencën nga një futbollist normal, lojtar i mirë që mund të shënojë një gol dhe ka një pauzë. Kylian Mbappe sot ka realizuar 31 gola. Në moshën 23 vjeçare po lexoja diku, tek Franca i kishte bërë David Trezeguet dhe kishte shënuar 16. Domethënë diferenca është e madhe. Aktualisht golshënuesi më i mirë në historinë e Francës, që nuk është vetëm një Giroud, por është edhe Henry, janë 51. 31 është Mbappe dhe kam përshtypjen që Giroud edhe po ta thyej këtë rekordin, se doli pak i mërzitur nga loja, nuk do të qëndroj gjatë rekordi, se po vjen shumë shpejt Mbappe. Nëse në botrorin e kaluar ishte i rëndësishëm, por kishte edhe lojtar të tjerë rreth tij që e ndihmonin, flas për Pogban që mungon, për Kanten, për Griezmann që kishte nivel më të lartë, këtë botror mua më duket sikur Mbappe është bërë vërtet lideri numër 1 i Francës, sepse jo vetëm organizon çdo aksion sulmues, por edhe në aspektin vokal komunikon me shokët e skuadrës. Në pas ajo që përmendi sa i mirë është esenciale, ka dy skuadra. Varan nuk ishte në formacion në ndeshën e parë, vjen në ndeshën e dytë formacion, aktivizohet nga stoli Konate, nuk ka diferencë fare. Të vjen nga stoli Kingsley Coman, në krahun e majt ke Mbappen, ke Theo Hernandez që ka mbështypjen duhet të blesh biletë autobusi për të kapur motor, ne janë shumë të shpejtë të dytë në krahun e majt. Të vjen nga stoli Fofana, vjen nga stoli sot nuk luajti por Kamavinga, shtetari i Real Madrid, pra. Kur ke dy skuadra, bëhet më thjesht, edhe pse sot, për të qenë sinqert, nuk e pati thjesht kundër Danimarkës, sepse Danimarka luajti ndeshën e parë me Tunizin dhe të gjithë në një moment harruam se nga vinte Danimarka. Danimarka pak më tepër se një vit më parë shkoi në gjysmëfinalet e Europianit. Pra nuk ishte një skuadër me cikër të mbyllur. Ishte një skuadër disa lojtarë të mirë kishte brenda dhe sot i hapi probleme Francës.